Po ndërkohë harrojnë që në fund të ditës zgjedhjet janë çështje zgjedhjeje, pra ti ke një numër të caktuar ofertash edhe ti zgjedh ofertën që do. Tani, si mundet që imagjinohet që të merret seriozisht një parti, në këtë rast demokratikja, ndjesë pastë, që është zyrtarisht opozita, hyn në procesin për të zgjedhur avokatin e popullit, ne i kemi votat, Apo jo. Po të ishim ata që tenxheret thonë se jemi, ne do kishim zgjedh avokatin e popullit vetë. Vinim me të Veliun, që e kemi tonin, siç thonë gojët e liga. Ne thamë, ne nuk do propozojmë fare, propozoi opozita, do zgjedhim një nga ato që do, ata që do propozojë opozita. Vjen lista me propozim. Me firma. Lloj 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 krijesash cirku aty. Dhe mes gjithë atyre qorrave shohim një me një sy. E themi, po mirë. Një sy e ka, ka mbaruar shkollën jashtë, ka bërë shumë studime, mbase, i vjen dhe syri tjetër, po të shkëputet nga këta. Po sidoqoftë në atë, në atë lukuni qorrash, ky është i vetmi. Dhe, papritur, Merret vesh kjo. Merret vesh ngaqë shofin Taulant Ballën. Tashi mos takoni Taulant Ballën se po ju panë me Taulant Ballën mund t'ju mund t'ju thonë s'jeni për tenxheren tonë. Edhe thonë do tërheqim ne firmat. Po si do tërheqim firmat? Ku është bërë, ku ka bërë vaki kjo? Si është kjo? Po ça është këtu? Gallatë. Tani, më thoni ju mua, ku hymë ne në këtë bojkot, që i paskan bojkotuar, se nuk e kam këtë informacion, se nuk i ndjek, me thënë të drejtën. Ku hymë ne në këtë bojkot tani? Vijnë vetë, ikin vetë, ngrihen vetë, ulen vetë, shtrihen vetë, hidhen vetë, Puna e tyre, shumë e thjeshtë, ne kemi detyrën të udhëheqim dhe t'i bëjmë të tëra gjërat që duhen bërë. Gjithmonë e kemi pasur derën të hapur. Gjithmonë e kam pasur vendin në tryezë. Duan të hyjnë nga dera e hapur dhe të ulen në tryezë, bujrum gjithmonë. Por ne Peng nuk na merr dot askush jo ata. Dhe ne punën që do bëjmë do ta bëjmë me ata ose pa ata. Kështu që edhe këto reforma Mirë do jetë t'i bëjmë bashkë. Nuk duan t'i bëjnë me ne. Do t'i bëjmë vetë. Si do bëjmë? S'do i bëjmë fare. Pse se ata kanë ca kanë ca plane të tjera. Ato teoritë e tyre, jo po duam qeveri kështu, duam qeveri ashtu, duan qeveri kështu apo ashtu të fitojnë zgjedhjet.